aty në rritë në tina sukseset tina në politikë, ka qenë kryministre, ka qenë ministre, tanë ato, tash presim që du të bëhet president, jo në përgjithë publik Kosovës. Shpresojm që kam me pas sukses, edhe mendojmë që mos me pas probleme, mos me arrit në ekses në edhun sët, kështu që kisha pas dëshirë me kalu sa ma mirë, edhe jem të knaqëm na mas pari si bashkëfratar ti në këtu, po dhe gjithë publik Kosovë, shpresoj që sët kam me ka një ditë e madhe për Kosovë, për publik shqiptarë.